Pjesa e tretë, dashur miq, sot kemi një përmbysje përmbajtje skenarësh dhe flasim për kategorinë superiore. Gjithçka ndodhi gjatë javës. On blok, golat pastaj këtu me Alesian, Jeminin dhe me diskutimet. Ndjek. Fjalia jemi për titull duket se është bërë kodi i gabuar i kampionatit. Të gjithë ata që në këto javë të para kanë guxuar të thonë se kanë objektiv kampionatin, nuk kanë mundur të mbajnë dot kreun për më shumë se një javë. Dhe jo më kot, pas javës së 7 të kampionatit shohim një renditje të ngjeshur ku nga vendi i parë deri tek i 7-ti luhet me vetëm 2 pikë diferencë. Kampionatin sot e kryesojnë 4 skuadra me pikë të barabarta: Bylis, Vllaznia, Skënderbeu dhe Teuta. Asnjëra prej tyre nuk jepej në fillim si kandidate për të qenë aty. Bylis skuadër e vogël, Skënderbeu me probleme, Vllaznia gjithashtu. Me siguri as sot pak besojnë se njëra prej tyre mund të qëndrojë gjatë. Por realiteti është ky, ai që tregon se me problemet që po hasin Partizani dhe Kuksi dhe luhatjet në ndeshjet e tyre kanë bërë që situata të shfrytëzohet nga të tjerët. Fitoria në derbi nuk ndikoi as pak tek Partizani, që ndaj Teutës barazoi 1-1, duke u kthyer tek ndeshjet e dobta. Pas shumë kohësh, të kuqt dolën dhe folën dhe kundër arbitrave, duke ia faturuar ngjecjen xhaketave të zeza. Partizani mbeti shumë shpejt me një lojtar më pak pas daljes me kartonin e kuqt Aristotelis, por dizavantazhin e golit të Avdylit e rekuperoi me një goditje dënimi të trashit. Me shumë lëkundje në rezultate dhe Kuksi, që në Elbasan u mund nga Vllaznia 2-1, një rezultat i paparashikueshëm. Diferencën e bën mundësitë që Vllaznia nuk i fali, ndërsa Kuksi gaboi atëherë kur nuk duhej. Në ndeshjet e tjera, Skënderbeu mundi luftëtarin 2-0 dhe të dy golat erdhën në 4 minutat e fundit të takimit. Vendimtare u bë një penalti që zhbllokoi rezultatin. Në Vlorë, Tirana befasohet në një ndeshje që po kryesonte 2-1 ndaj Flamurtarit deri në minutën e 90, por një gabim në mbrojtje i hoqi 2 pikë. Kriza post derbi, me sa duket, vazhdon akoma. Kronika kampionatit e uzorojmë Alesia Tutën dhe rezultatet e javës dhe me kategoritë inferiore. Atëherë shpejt e shpejt i shohim çfarë janë. Ka shumë kuriozitet. Atëherë kemi kategorinë superiore, Skënderbeu luftëtari 2-0, Partizani Teuta 1-1, Flamurtari Tirana 2-2, Laçi Bylis 0-0, Kuksi Vllaznia 1-2. Tani do të kemi se si janë renditur. Në vend parë është Vllaznia me 12 pikë, Bylis 12 pikë, Teuta 12, Skënderbeu 12, Partizani 11, Tirana 11, Kuksi 10, Laçi 7, Luftëtari 5 dhe Flamurtari 2. Tabele çuditshme. Zbresim, vazhdoni. Le të kalojmë te kategoria e para. Është vërtet Bylis i vend parë. Kemi Kastriotin dhe Tërbunin 0-0, Beslidhja Veleçiku 1-0, Erzeni Burreli 4-0, Korabi Shkumbini 2-1, Egnatia dhe Dinamo 4-1. Dhe kalëm të krenditja, në vënd parë është Korabi me 9 pik, Beslidhja me 8 pik, Kastrioti 8 pik, Erzeni 7, Egnatia 7, Shkumbini 7, Tërbuni 5, Burreli 3, Dinamo 1 dhe Veleçiku 0. Imagjinot vitin 85 të këshim të tabelë të dhe këshim vravë. Kemi kategorinë e parë B. Po, falë Alisa. Kemi Oriku Elbasani 0-1, Apolonia dhe Iliria 1-0, Besa Turbina 2-1, Pogradeci Shënkolli 0-0 dhe Devolli Lushnja 2-1. Okej. Okay. Dhe rënditjen e fundit. Devolli, në vend parë është Devolli me 10 pikë. Në vend parë Saljani, Devolli vend parë këtu. Do të bëj. Shumë mirë po. Është isha në ndeshjen në finalen kur ishte me këtë në tribunë. Më pas kemi Lushnja me 9 pikë, Apolonia 9, Oriku 7, Besa 6, Pogradeci 4, Turbina 4, Elbasani 3, Iliria 3 dhe Shënkolli 2. Kam Alesia, grim Alesia për një gjerë. Dhe akor të ujtë e rëndi tja. Bravo, bravo, bravo. Sa militar të skëndërë, ke për të valdhja të marë. Kumo, të ajo pjesa jote. Ishte në vend parë të valdhja në fundë. Ore, Ervini, skallën, shumë pozitiv në përndesje në përmësu. Gujtë del koha, nuk e kuptoj, e? Për shkëndeshje, ndeshje të janë fundjavë, për jo. Përveç se në devoldhja është në zonën elektorale. Duket parlamentaj, se tani, kur shikoj cilësin e diskutimeve në emisione, po këtu për shemull të broqesi, nuk është se nuk e qenë në njërë serios, po është
çdo të them sa më serioz se sa parlamenti niveli diskutimit. Po ne jemi nivel tjetër. Ne jemi nivel tjetër më. Përveç se her pas here Manushi bën edhe blerje, edhe blerje dhe lëkurë. Ai ka të portokallia. Kështu që mirë bën, si ishte? Ju kton lend jo te portokallia. Ne kemi ftuar gjithmonë. Ka filluar me ftesë. Lend jo ne ftuar. Tirana, shpejt shpejt kamera shqiptar. Hajde si shef. Je tifoz me Tirana. Fito Tirana, në merë kampionatin, për qapë apë të te, për qapë, për qapë. Katër neshë janë dënu të tifozë të Tirana. Kjo sështë drejtë kjo. Fa mje, këto dënime, unë aurejsh lëkura në të njësë, gjithmonë Tiranë si të kanë fajnë. Jo, po si shëf Tirana në këtë edicion. Me gjitha të pratë banderollën dhe unë si jam dëkord, që e të pruar, e keni komentuar dhe të si avlen të këthesh, mo? Po kjo dënimi për gjithë tifozë si duket kjo. Se dy më për këtë gjithë janë dhamë tifozë? Për të mos pa Tiranë, për gjithë për gjithë. Pa tifozë Tiranë, pa tifozë, 4 javë. 4 javë. Nisa një kushtë një grushë. Ka shionë me shkonë drejten, mbleva 30.000 lekë bilet, dhe s'kam pëse dënojëm unë, kur unë jam tribunë, më i qetë se mu s'ka. Ose më gjithë tjetë atje që ishë, pëse duhet digjemi për ca? Ta o ta bëjnë me një gjenjë një mënyrë tjetër, pëse unë të privohem unë jam pa flokë, për i dhunshëm. Dëgjo, ka patur polemika edhe nga Ana e Olë Siramës, përsa i përket partizanit edhe faktit që Ervin pëse qeshti. Falë, isha unë si përmëndë. Olë si ullë, është vëndi Olë si dhe janë në lukë. Po partizanit, si ndroni për Ervin. Si janë dëni, unë dënua partizanit. Se janë puar Olë si. Të dy, ha? Dë ndeshë. Dë ndeshë. Ankojt Olë si përsa i përket arbitrimit të sfides, ha? E bukur shumë. Përgjistarët. Në Shqipëri edhe sportin, do të në vënd parë në përgjistit del kush është i lidhur me pushtetin. Kjo po ka të bëj shumë, nga që nuk ka të bëj, ka të bëj shumë. Pra bje ka shumë në sy, që edhe në sport, edhe në muzikë. Po edhe në muzikë, po të ketë në një, ku di unë, kompeticion dhe dalin të parët këta. Nuk ka turbët mathë dhe akoma më keqë pasaj kur vim të puna e tifozve, që tek tifozve të Tiranës, cilët apo e trajton shteti dhe policia si kur tjenë terrorist. Pse se del flet një fjallë kjo dhe kjo është i vla e këti. Këto janë qesharake, ndërkohë që në pjesën tjetër të sportit, unë mendoj që duhet në bandë e profil të ullët. Në administrim është tjetër gje, por në publik, për shkak të sensitivitetit që ka, se do mos në Shqipëri edhe që janë në institucionet kështu si janë, njërës që kanë profil të lartë politik duhet në bajnë një... Se mos arrojmë që bëjmë e Skënderbeun për atë kohë, që masakrojnë... Për dhe sa punën e vetë të konsumire dhe partizani ka trëguar që... E dip se ka lidhja dhe cilë është lidhja. Lidhja është tu që në Shqipëri që ka një kënja 350.000 emigrant, i vetëmi emigrant që ka ardhë është ky. Se po tishte... Edhe unë, kam ardhë unë. Këto vite. Se po tishte po them unë... Redi Jupi, që është me këtë profesion, është tjetër gjepo. Po erdi një diskutim tjetër, jo emigrant, ka qenë student. Në profesion, jo, unë e kam me tjetër gje, që politika, po të jetë nesër, nesër do jemi në mbushtet, dhe po të marri një partijë dhe një deputet i një partijë politike. Nesër, se politike është me... Nesër është me... Një në ardhë, me në ardhë, me në ardhë, shumë atë. Shumë atë. Shumë atë. Shumë atë. Po jetë të klasifikimin e lesë janë pyllis Aliani, që ne tha vlaznia vënd partha? Edhe unë thash që... I thash... Ose se kishe nuk e kishe... E o që në të përdoz nga bashkja, vëmë dhe të përsoj, se është pa e se mirë ekipi. Ti pas këtë në atë rrë. Ti këtë përdozuar. Gzim, ti e spjegov të kampionatin me kajtë shumë. Ja, më sabizajmë shumë me atë të orësit, se dhe përdreja ka boj qef, kur ka qenë... Edhe këngët i merte, edhe futbolin e merte, gjitha i merte. Ngrinte edhe kupa. Kjo loj është dhe me përsa. Ngrinte kupa, më ngrinte kupa. Kurse të përthe, mos të kopjojnë nga përsa. Më përqeu e dhja që një ditë të apte gojen, sepse maroj marveshja, vetëm për një vit ishte. Tja qep një gojen partizanit, ta shi do të gjëmë shpesh për partizanit të ankojt, tjesë gjithë tjeret, edhe do dhe i që dhe partizanit si viktim, si ekipit e tjera. Me gjitha të nuk është për të uzu shumë atë klasifikimit, Manush, se për të gjojë. E pra si shumë skuadra, ka shumë skuadra. Jemi pak aparati sa la bandës. Ndajnë vetëm e 2 pikë. Ja, shumë skuadra që ndajnë me 2 pikë, puna është kemë vlerë. Nuk është puna si lëvizin pikët, puna është qa futbolit prodhonë. Mos haro, se stadiumet janë bosh, edhe nga njerëzit, edhe nga dënimet. Me vërtet. Edhe klasifikimi është plotë. Në kryesojnë 7 ekipe. Edhe cilësia futbolit të sërë. Njerëzit së përë të përë të gocat fanë koza, ndërkohë që shkojmë dal nga dal drejtë fundit, po Ledio duhet thoti qka për Tiranën e këti edicioni, se duket si Tiranë e fortë. E ba duket, e the dhe ti duket, po të shofim sa do arrijet e objektivin. Shpresojmë të fitojmë të jemi e kom tokë, duhet a marim këtë vitë.
Në këto rezultate, në Elbasan, Kuksi, në Armundi. Të Partizani, 3 minuta me Nova, se shkojmë një 13-0 për neve, këtë rezultati. Të shi nuk është më qështje fatja, në ishe Tirana, Partizani, është tjesh ata në Rafin. U bë 5 vjetë, që vete po në Armundi. Dhe të shi, ose ju është bërë makë dhe ata du në psikolog, jo trener. Se të shi, s'ka shpikim kjo punë, por ne do fitojmë kampionatin se zba, do t'ja abdhëm dorë kërë Ramadoni shumë. Këtë vitë? Po këtë vitë, se kur, për 2019-ën, thuti? 2010-ën, pasaj si? Oke. Të shi, po, po, që me politikë, si shtonë njës, fitojmë do t'kune. S'kështë përgatia si më vjollë përshë. A pra këta thujë. Jo, i kemi rastet, tani, Manush. Kënja politikët, Manush. Shiko, Manush, le një më faqë. Jemi një karë pa përgatit, do këtë, s'ka përra si më vjollë përshë. Jo, jo, kujdes, Manush, se tani gjitha ta që mua... Të gjitha ta që më gjithë... Ka që kohë nga atletë, ta gjithë i lebe. Po, te hogani, mos arroni që konë edhe, për thaman. Tani, Manush, ka i problem këtu. Njerëzit që më takojnë rrugë më thonë më ore, do t'i thuash ati Manushit që të t'lerë t'i thuash më vjollat, se nuk... E pa, ma, ti, nuk ka në plan të të qikojnë vetëm ty tani. Njerëzit nuk ka në plan të qikojnë vetëm ty tani. Atere, një më vjollë të jemi. Dhe gjë, vazhdim dhe kritikat, po, jepi, jemi, jepi, jemi. Po jatim gjerë, se tani na i eqë Manushit, zdim dhe... Një më vjollë, zdim këtë javim tani. Po, bëj një vetë, në basë motit, jep më vjollë. Sa më bërë të një mision të të tjeri. Te be pa Manushin, unë e s'kame. Jemini, kartoni, kushi partizani, të sojnë pak, ndërkoj që Mandi mund të skrepi ndër një foto, që i djetë. Ka pasur disa probleme kjo... Disa raste, po... Pas kemi qveshe, ka drejta lesja. Të një spëtim nga... O, Manush... Ka aparatin e vetë, Mandi. Do t'i gjerë raste... Tani, kartoni, kushi partizanit, po. Këtu nuk diskutohet kartoni kuq i Partizanit, sepse i është kartoni kuq. Këtu diskutohet pse nuk është dhënë një kartoni kuq për Teutën. Dhe kjo është diskutimi. Në qoftë se do më jepte pa kohë Manushi, se nuk jam i sigur që më jep, duhet të diskutohet. Ta jep, më ta jep. Sepse këto janë, ja kjo është diskutimi që është për të bërë, seriosisht, që kjo lojtarë këtu nuk merë kartonin e dy të verë, ndërkohë që Partizani e ka marë para një minuti. Dhe këtu pastaj fillon edhe ndeshja agravohet, por mos harrojmë që, sepse do barazoheshin me 10 lojtarë. Ajo që dua të them unë është diçka tjetër për arbitrimin, sepse ka dy javë që arbitrat po gabojnë. Dhe ata që po gabojnë janë arbitrat ndërkombëtar. Dhe dua t'ju tregj edhe vëmendje që ata duhet t'jenë më të kujdesmit, ata tre arbitra ndërkombëtar, që të jenë pararoja e arbitrimit. Jo të gabojnë arbitra ndërkombëtar, javë mbas jave. Sepse kjo është e që pëndodhë. Kjo është ndërkombëtar, a i që ka qenë në indeshje tjetër po ndërkombëtar, javën që ka lojë dy ndërkombëtar ishë në pushim dhe nuk për e kuptoj këtë piesë. Ose e kanë marë me një lojë... Po s'ka më ndërkombëtarë si ato të kostë të... Po, ka nikur ata. Po edhe një Skënderbeu Kuksi, s'ka dhe në të jërë kështë. Ose kanë marrë me një loj euforie që këta nuk i kanë problem, po gabojnë... Këshillën e fundit për ata shpejt? Këshillën që arbitrat ndërkombëtarë duhet mbajnë peshë të kampionatit. Oke. Jo të gabojnë, sepse ndaje janë ndërkombëtarë, ndaje kanë stemë. Je petuat i kyver? Pa tjetër. Pa tjetër. Atere, javës të një do meri gjithë analizës, oje, se vjen dimri tani me analizë arbitrimi do meri. Po, pa tjetër. Letjo, ishte gjithka për sot, në thuj një fjallit fundit? Publicitet. Jo, jo, përra. Në i gjërë. Parem dirit për ftesën, një është një super emision, ku ka më shumë stuar se sa minuta. Jo, më, sot që kanë gjithë me kritika, me ankesa. Duat vishë i vishë, duat vishë i vishë, si kapo, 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 i pangopur që të vishë prapë, e ti e mini, e ti e të më kërko mua. Merë që ka aparatë se si se gjëndje sa, ekipi, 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 shpet, e ku, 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 e Me që pak më parë dhe Manushi më tha për ftesën që do t'i bëja Alesjes, ishte që jo vetëm Alesjes, por të gjithve të rinjve shqiptarë, do doja që këtë kohë që ne kemi mos ta humbim duke ndenjën e për rrjete sociale, por ka aktivitete me shumë vlera pozitive, si që është edhe sporti, por ne duhet bëjmë një kalkulim të kohës që gjatë këtyre 24 orëve nga gjumi deri tek puna të krijojmë një hapësirë për sportin. Dëgjoj, unë kam provat
dhe se jo të bëhet pjesë e ekipit tonë. Ke djel të përputhesh se mos përputhesh me Alesin, ke djel. Faleminderit për ftesën, pse jo, nuk... Tani, mikrofonin kaloj pak se është dhe kjo ana tjetër, mi mbroma, faleminderit që keni ardhur dhe juve, po ndërkoj që unë kam këtu dy foto, Ervin, se kisha me të faleminderit. Dëgjoj tani, këto dy fotot, shikoni pak. Nga 120 kg, çfarë bën vrapi? Dhe ky personi është këtu mbrapa meje, siko pak tani. Çfarë ndodh, ha? O Ilda me prek me këtë. Wow, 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 ja ta prekim realitet, është realitet. Jo, fal pak se ka këtë personin këtu. Ledjo, ledjo. Po ta shojmë të rezultatin. Ja ku e kemi personin? Ha. Bëja ti bëja një thirrje të gjithëve. Kush do të bëhet pjesë e maraton Albania? Është një grup që i ka të gjithë. Po pse Albania? Maraton Albania. Albania. Që i ka të gjithë grupimin duke filluar. Kemi psikolog, coach mental, nutricionist, kemi trajner që i ndjekin dhe kush është e gjitha gradis, kush dëshiroj të bëhet pjesë që ka nevojë për... Bravo. Tani jo se Ledjo an kohë, po ka më shumë minuta se njerëz. Po bëj një sekond tani, më shumë njerëz se minuta. Okej. Ja, kemi kohë në fund. Duhet Alesja, unë duhet të Ledjon. Ledjon. Që dalim flokët, duhet marrësh pjesë marrë. Ledja, ti ke kompjuter këtu dhe mbyllë mirë skenën. Unë kam thënë gjithmonë çit do flokët kur ke vetullat. Pyrë bazën se ti ka më mirë çështë sa i bini. I bashkë, të gjithë i bashkojnë mbrapi. Natë mirë si jemi sërish tonë tjetër. Faleminderit gjithëve. Bravo. Kjo ishte.